20 shkolla të qytetit dhe fshatrave morën pjesë në aktivitetin e organizuar nga Drejtoria Arsimore Rajonale në kuadër të ditës kundër dhunës dhe pro të drejtave të fëmijëve. Mesazhet sensibilizuese u shpërndan përmes disa interpretimeve nga shkolla e fshatit Bardhaj dhe shkolla Azem Hajdari. Ky aktivitet realizohet sot në kuadër të 19 dhe 20 nëntorit, 19 nëntorit ditës ndërkombëtare kundër dhunës së fëmijëve dhe 20 nëntorit ditës ndërkombëtare të drejtave të fëmijëve. Konkretisht këtë vit është menduar që këto dy mesazhe të fuqishme për të drejtat dhe për t'i thënë stop dhunës fëmijëve të përcillen në mënyra më të ndryshme siç vitet e tjera. Një ndër këto është dhe realizimi dhe interpretimi nëpërmjet flashmobit, të cilin do ta sjellin këtu kaq bukur dy shkolla nëntëvjeçare, shkolla Bardhaj dhe shkolla Azem Hajdari. Gjithashtu nëpërmjet punimeve, pikturave dhe posterëve të fëmijëve, fletpalosjeve të punuara nga vetë ato dhe copza shprehje ku shkruhen kërkesat, dëshirat që kanë ndaj më të rriturve, të cilët janë përgjegjës për të ardhmen e tyre. Qëllimi i këtij aktiviteti, parasheshit të Bashkisë Shkodër, ishte sensibilizimi qytetar për 19 nëntorin, që njihet si dita kundër dhunës dhe 20 nëntorin, që është dita e të drejtave të fëmijëve.